Besa, përshëndetje, faleminderit që komunikojmë së bashku. Drejt për drejt. Drejt për drejt në Euronews Albania. Atëre, Besa, ju jeni konsulente politike pra republikanëve, apo jo? Po, po. Atëre, si paraqitet deri më tani, si paraqitet deri më tani gara? Shiko, deri tani, në shtetin e Ohio's gjërat shkuan shumë mirë, kështu që po e filloj që aty. Ne kemi fituar garën e senatit, garën gubernatoriale, garën e gjykatës supreme dhe disa nga garat kritike për senatin e Ohio's. Përket pjesës ndërkombëtare, do me thënë nacionale, parashikimet ishin goxha më mirë se që kemi dalë deri tashti, por mendoj që republikanët do të marrin majoritetin në kongres, të shpresojmë edhe në senat, por është ende shpejt. Pra, Besa, deri më tani, republikanët janë në avantazh të dhoma, dhoma e përfaqësuesve. Të paktën nga sa ne mund të kemi parë deri më tani nga media ndërkombëtare nxjerrin republikanët në avantazh. Por gara është më e fortë tek Senati. Gara është më e fortë tek Senati sepse aty realisht është qëndron fuqia për të arritur edhe sukses me zgjedhjet presidenciale në 2024. Juve si që patë, Dr. Oz, që ishte kandidati republikan, nuk mundi të fitonte, me gjitha të ka disa garat të tjere që ende nuk janë në prononcuar koma. Mirë, më thuaj pak cilat janë shtetet pak të mpërsaj përket senatit, ku numërimi vazhdojnë ende, pra nuk ka asë një gjithë zyrtare deri në këto momente, nuk ka asë një gjithë të përcaktuar, por që dhe mund t'jenë vendimtare. Pra, rezultatet tyre mund t'jetë vendimtare. Cilat janë këto shtete? Po, ka ende shteti Arizonës, që është një nga më të rëndësishmet, edhe disa të tjera që ende nuk i kanë parë, po me sa pash ishin 4 shtete, të cilat ende nuk janë prononcuar 100%, sepse vota është shumë afër, dhe gjithashtu ne kemi një pjesë tu që quhet absentee ballot, dhe ka 10 ditë ajo lloj vote për t'u numëruar dhe për t'u zyrtarizuar. Mirë, Besa, ky, le të themi ky, sepse nuk mund të quhet ende fitore përderisa ende nuk është zyrtarizuar, megjithatë fakti që republikanët janë avantazh tek dhoma e përfaqësuesve. Çfarë tregon? Çfarë tregon kjo duke patur parasysh që vetëm 2 vite më parë u zhvilluan zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe fituan demokratët. Fitoi Joe Biden, ai është në krye të shtëpisë së bardhë. Pra, si mund të kuptohet ky ndryshim, ky rikthim i republikanëve tek dhoma e përfaqësuesve? Ka disa arsye, apo jo, neve kemi parë inflacion të pa arritur që nga vitet 1970 nën administratën e Bidenit. Dhe kjo ka influencuar shumë njerëzit për të ardhur për të votuar në masë. Gjithashtu krimi ka që një problematik e madhe, sidomos në kryqytetet e mëdhaja, që ka krijuar të sensin se Partia Demokratike nuk prioritorizon gjërat e rëndësishme për familjet amerikane, por më tepër ka ndenjur në çështjet sociale si që ishte pjesa e abortit ose Roe versus Wade, që ju shty përsëri shteteve. Nuk është se është kundështuar apo nuk qëndron më, i është të shteteve për vendimtari, do me thënë gjykata supreme, do jenë ato që do të marrin këtë vendim. Mendoj se demokratët po mundoheshin që të ashtunin sa më shumë këtë kaos dhe për të hequr paka shumë atë spotlight në ekonomi, apo të krimi, apo të edukimi dhe punësimi njerëzve. Por këto provuan që janë çështjet më të rëndësishme për Amerikanët. Besa, më shpjegoj diçka që edhe ne ta kemi më të qartë edhe publiku shqiptar. Rëndësin apo
pushtetin apo forcën që ka Senati dhe dhoma e përfaqësuesve. Pra, nëse republikanët fitojnë dhomën dhe demokratët Senatin, si ndahet pushteti në këtë te kongresi, le të themi? Do me thënë, në qovë se republikanët fitojnë kongresin, por senati ka majoritetin e demokratëve. Kjo është pyetja, po. Po, drejt. Okej. Do jetë pak më e vështirë për të dy anët për të mbaruar punë, sepse jam e sigur që e dini këtë legislatura fillon në kongres dhe pastaj kalon senatit. Dhe kështu, në qovë se republikanët do të mundohen të kalojnë një legislatuar të caktuar, mund të kalojnë brenda në kongres, po ngelet në senat. Kështu që do duhet që ata të bashkëpunojnë me njëri tjetrin, një gjë që populli amerikan në fakt e mirë pret. Kjo është dëshira jonë që politikanët tanë të jenë më bashkëpunus me njëri tjetrin brenda limitit ku nuk sakrifikojnë bazën e tyre. Atëre, duke nisur gjithmonë nga rezultatet e deritanishme për sa i përket kongresit që ka një është në avantazh, le të themi, Partia Republikane. Çfarë tregon kjo për Donald Trump? Mund të ketë një rikthim ose mund të ketë një rikthim të besimit të qytetarëve amerikan tek Donald Trump? Të shpresojmë që amerikanët të bëjnë gjën e dur në vitin 2024. Ajo që mund t'ju tregoj sot është se mbështetja e presidentit Trump ka qenë absolutisht kritike ndaj senatit ose garës së senatit këtu në Ohio, sepse e ndihmoi J.D. Vance që të fiton të garën e ti, në qofë se mbani men, gjatë primareve a ishte në vendin e 5 dhe sa po mori atë që ne quajmë endorsement të presidentit Trump, shkoj në vendin e parë dhe fitoj primaren. Kështu që influenca e ti diskutohet që është e madhe, nuk e di në qovë se është e njëjta me atë të viteve 2016 dhe 2020, ajo duhet provuar, por vazhdon të ketë një bazë të fortë, sidomos në zonat rurale në Amerikë. Dhe diçka e fundit do shta, kur mund të ketë një shpallje të rezultateve, shpallje përfundimtare të rezultateve? Besoj për disa nga këto gara do dim sot, dhe mendoj mbas 3-4 ditve do jetë zyrtare. Në fakt, si pas ligjeve të sekretariatit e shteteve, ato kanë 10 ditë për të zyrtarizuar rezultatet. Kështu që disa nga këto që janë gara që janë tepër afër do të na duhet një rinumërim i votave dhe kjo mund të krijojë pak a shumë një afat kohor më të gjatë ose ta tejë gjatë rezultatin, por them se pjesa më e madhe ne do të dimë për rreth 3-4 ditë. Kisha edhe diçka se kush ka fituar. Besa, po, kisha edhe diçka për sa i përket përsa i përket kongresit, pra që të bëhet edhe balanca e pushteteve, nuk do të ishte çudi sikur kongresi të jetë i amerikanëve në këtë mënyrë që të mos ketë një pushtet absolut të demokratëve. Kjo është një gjë normale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra nuk do të ishte çudi apo befasi që të fitohej nga republikanët. Flasim për kongresin, jo për senatin. Jo, absolutisht, është historikisht presidentët amerikan nuk kanë numra shumë të favorshme në midterms. Pa. Kjo ka shumë arsye, një nga ato është thjesht sepse disa nga politikat nuk mund të jenë materializuar, por kjo është një situatë unike kësaj radhe, thjesht sepse ekonomia nuk është atje ku ishte pri pandemi dhe ka krijuar një farë mos kënaqësie ndaj bazës të Partisë Demokratike. Dhe fokusi ka qenë më tepër tek ekonomia për republikanët se sa për demokratët dhe kjo ka krijuar pak kënaqësi, sepse normal është e rëndësishme që njerëzit të kenë punë dhe të ardhurat të mira për para se ata mund mendojnë për
pjesën sociale të shoqërisë. E qartë. Besa, falenderoj shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Ohio për Euronews Albania për sa i përket zgjedhjeve të mes mandatit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Faleminderit. Kalofshi mirë, mirë pafshim.